Një ditë pas ceremonisë mortore të vogëlushit 4-vjeçar shqiptar, i cili u aksidentua qëllimisht nga shtetasi Maqedonas Boban Ilić. Në familjen Aliu në Kumanov mbi zotëron dhimbja. Ngjarja ku humbi jetën Almir Aliu, mi sipas një zonke për motive banale në urgjencën e spitalit të Kumanovës, çfarë shtyu më pas autorin e ngjarjes së rënd të ndërmerrte aktin makabër, i cili solli dhe vdekjen e 4-vjeçarit dhe plagosje së lehtë dy prindërve të tij. Babai i vogëlushit shqiptar 4-vjeçar, pasi shprehu mirënjohjen për të gjithë ata që e kanë përkrahur këtë ditë të vështirë, kërkoi zbardhjen e plotë të ngjarjes. Falja ngjis, më thon janë përkrahje shokët, familia, miqët, me thonë, gjithë dashamirë të Kumanovës, po dhe hendere tjera, na kanë përkra këtë rast. Me thonë, edhe ato e kanë dojtë dhimjen barabart me ne. Pas reagimit ashpër në rrjetet sociale të komunitetit në Kumanov, kundër aktit makabër të shtetasit Maqedonas, i cili mori jetën 4-vjeçarit shqiptar Almir Aliu, mediat Maqedonas e raportoi se ditën e hënë në orën 15 do të zhvillohet një marshim protestues për të shprehur revoltën ndaj ngjarjeve të tilla. Sipas mediave maqedonase, gjykata themelore e Kumanovës i ka caktuar 30 ditë para burgimit maqedonasit Boban Ilić, i cili i mori jetën 4-vjeçarit shqiptar Almir Aliu.